Bashkëshorit, për sunditje. Për dhe juve. Mirë se keni orë. Mirë që ju gjenë. Pa ngerit shumë që fajnë je bashkë me neve sot. Eja dhe reato, të lutëm. Si jeni me shënda gjatë kësaj kohë? Mirë, bazuar në pleçni mirë. mirë. <laughs> Pse thoni në pleçni? Në po, faktë që duke një si një gjali ri, e, nëse mirë. bazojmë në kritë dhe primtarin të ndë aktuale. Po, pëllë, shumë po ja që i kam bërë gjerët e një jam edhe gjyrë dhe pak edhe me shëndeti nuk qëndroj për të u shumë dhe Pa, A shëndetje vën të vetën, sigurisht e gjarë dhjetë në lullet rinis, janë në kurio gjarë dhjetë e kanë kohën për me e ju jetën. Pa ndetë, po ndërta dhe jetën e kanë pas pak kështu, në të ka jetët minin pak ma të vështirë dhe jetën kështu që ajo kohë dhe me ka plakur pak më shumë, po të ju themë vërtitën edhe si krytari zbashkut, mm -hmm. në gjithë këto të ljashe, kanë dikuar dhe në shëndetin tim, sepse nuk ës po thëmë një sektori që i edhe në vitet e okupimit e kam bajt gjallë shpresën për të ardhmen, po edhe tash edhe pse në opinion nga njerë në amajnë se jemi gjurë ma gji, mm. vërtetë ne bëjmë gjurën vetëm atëherë kur s'kemi zjedhjet e të tjera. Në fakt të ndashë, ju jeni në gjendje të alëkundin një shtetë për me i realizu kërkesat e zbashkut. Por Zotër Jasharën, falendroj shumë që ke arë sëtë me folë në një aspekt tjetër si qështë jetat personale. Kush është Rama Njashari? Po, Rama Njashari është i lindur në një fshatë që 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 për publikun tuaj, për ta precizuar pak është afer banjën se pesë dhe është të fshatin nga vjenë dhe tash deputeti Bek Berisha dhe ishtë deputeti dikur Adem Graboci, uh -huh. por si fëmi kanë filluar mësimin në këtë fshat dhe për fatkecit familjes tonë, baba ishte lodhur si duke nga i pushtetit dhe i vetë vend ku në atë në Evropë nuk ka pas shumë qiptari, vetë me vend ku kishim i milake e farefis ishte Turqia dhe babaj shiti tërë pasunin, konsideroqim në atë si njëra nga familjet e pasura në fshatë, kishim edhe koshere bletesh edhe të tjera, por babaj i lodhur, na mori të gjithë dhe dhe shkuam në Turqi, me qëllimin që të bëhen letrat dhe të qëndrojmë atje dhe të bëhemi qytetar të ati shteti. Fati po deshi që u, si duke ishte prishur marveshja Jugoslavë-Turke dhe baba ju detyrua të kthehet në Kosovë prapë që neve nuk në uprisht ne u gzuam sepse atje nuk kaluam mirë sepse aske kishim shok të femërisë asë mësusin tema asë të tjeret ishte një gjuhë që ne nuk e njenim dhe ishim e jashtë të gjë, gjdo procesi dhe u kthejem në pejë mirë po babaj kështë të umbur shumë pasurin dhe unë më vonë e kam kuptuar se aje nga dëshprimi pse umbi pasurin dhe na soli në një pozitë kozha familje e varëfër, a i vdicë në moshtë të re dhe mua me lanë në si jetim që të poplin klasën në shtatë, për fati ishte që e kishim një nanë që ishte malëqore e vërtet dhe a e mori të rëbarën dhe besa nga ka shkolluar të gjithë dhe duke punuar pundore në atë ishin shumë të popularizuar edhe shiteshin se gjadet, pola, dekicat, dhe më thon, ato artizanatët që i pënë një femër shqiptarën atë ko dhe falë në nësime tani të ndjerë, unë jam shkolluar edhe mandje në duke menduar për të kaluar në kujtojt me krenari, kur edhe gjëja një violinist televizionit të televizionit atër e Prishtinës me Mbjemi Muqolli, u bëra marak në violin, nëna edhe pse kishim jetonim në një skomjet vërtet, gjeti para dhe mableu violinën, por dhe u binda pas një mui dëse nuk me ka falë zoti për muziken dhe e rujta për lufta e mori dhe violinën. Pas taj, thiloja si asimtojës gjuës të shkruaj nga pak dhe nëna me atë varëfri që e kishte mableu makinën e shkrimit, E, cila ishte një dëratë e madhe dhe nga aty fillova pak fakt mirem edhe me gazetari të cilën pas luftës se kam ushtruar uh, në mënyrën jo profesionale si amator dhe kam punur në radiopej. Por, ajo që uh, me orientoj një jetë është profesioni më simulant, kam punuar 32 vite në shkollën, ku kam kryle shkollën fillore në një shkollë të mrekullush me 8 marsi, dhe nga ditët e parat themelimit zbashku ton, jam inkuadruar dhe eqja ime është vërtet e interesante. Kam filluar me krytar shkollët sindikates, pastaj me krytar nivel pejes, pastaj koordinator për 4 komuna, antari kryesis në Prishtinë, kryetori i arsimit fillor nga vi dhe më vonë koleget e mi duke parë mbashëllë aktivitetin i falenderoj shumë dhe ndihem krenar me zgjodhen kryetar dhe tash është mandati i dytë që përfundon në prill dhe nga takimet që i kemi në përkomuna ka gjasa ata po kërkojnë që ta kemi edhe një mandat për çka i falenderoj dhe do të mundohem si ta një të jem rahmani që me njohin. Êshtë është nderi madhë, sigureshtë ashtë më tepër kur kërkuat për e tyre me e vazhdu edhe një mandatutje. Por më bëri përshtypje për, për mënyrën se si folje për nënën nënën tuaj. Sigureshtë krejt kemi një lidhje të veçantë me nënat, por si duket nëna juaj pas ka qenë muza e, e krejt jetës tënde. Po ashtë gjë nuk do të kisha njëtë bësoj, asë shkollimin, sepse nuk ishte e leta, ajo duhet mbaj edhe këtë pjesën familjës tjetër, edhe t'ju themë edhe një moment për hirtë e në nësime, edhe pse isha në zonë s'ko gjajmir në shkollën të jetë marsi, nuk shkova në gjimnaz, nga se shkova në shkollën teknike, e, për ta kryer sa më shpejt, duke e, e, menduar se do të punësohem, dhe titulli imi par ishte Teknik i elektros, do më thonë, mm. të mirë isha me instalimet, me tensionin e lartë, e kreva me sukses shkollën, për nuk u bë, nuk u punësova, dhe këtu pastaj e u bë një konflikt me nënën sepse ajo dëshiron të e kishtë të dëgjuar fjallë të mira për ingjinerët dhe ajo insistën të që unë Ramon Jashari të, të shkojnë në Prishtinë dhe të bëhem ingjineri elektros, por pika jam e më e dëpë në shkollim ka qenë matematika. Kam qenë e, në zënë që dëpë matematik dhe fanderit për imësim lëndzve duke i parë notë atjera ma falni notën matematik dhe unë e ho që a kesh të nënën që të mos shkojnë në elektro, po të me falë të me lejoj të shkojnë në një, fakulë, në një shkollë ku s'ka matematik dhe e gjitha shkollën, ajo ishte e, shkolla gjuh, shtipë dhe letërsi, të cilën e kreva nëna u gëzua kur diplomova dhe ishte thesë të madhe për te kur unë e mora ditarin dhe fillova të punoj, ajo nga njerë... Vese ka qenë krenaria më e madha, me se kuaj për te. Thoshtë apo me merë një qytet dhe unë e merë jakshtu përdore, ishte në mosh, shkoja pikris, ka shkolla i me koleget, përshëndetishin me te dhe ajo krenoj kur ata me, me lafderonin. Pra mm. është një figur që në jetën time ka do me thonjët veçantë, si kur tash që nga katër fëmit që i dua shumë, por këtë që po e pranoj komunikimin më të madhe ka me femijen e dytë që është vajzë dhe është quatë që ndresë, nga se me te bisedoj për të gjitha temat dhe disi e kam lodhur edhe atë me biseda dhe e shoha dhe nga njerë kër lodhet nga dlafet e mija pra qitet se po i interesojnë dhe me jep gjithmonë forcë dhe e lanë që të vazhdoj këtë punën në sindikatë. është mirë kur ke gjithmonë mbështetje dhe përkraje për, kraje për... Ky është ta aso kohë me kret peripetit që i keni jetu, duke që jenë një tem uh, mbi të gjitha me me siguru bukën e gojës, e postjera është edhe me u mundu me arrit në karjerë. Që është për nënën, sepse aso kohë me mbet pa burë, ka qenë gojëja e vështirë. Kjo themit vërtetë, ne kemi pritë shumë rëndë se uh, vdekjen e uh, babajt, atë ku unë e kam qëtë fmi dhe nuk e kam kuptuar drejt, por më vojnë e kam kuptuar sa i ka vdek nga dëshpërimi, jo nga, e, nga mosha e, a i vdesh, dhe të ju themi u kryu një, një, një zbrastie madhe dhe një një frike jona, atë qëfar do të bejmë vesh nënën, këshim një shtepi kë gjatë vjetër, sepse atë qëpara i këshim mjetë babajt e, me të këthyrë nga Turqia, dhe a i ndjeri mërë një moment blente të sa gjera që tu për të shitur me një shmim pak më të ljarë dhe bënd të një të rekti të im, por nëna gjithmoni ka qëndruar afer dhe nëna fiton të më shumë me këto se gjadet, sepse uh, u bë ekspert e, e, e punës dorës dhe unë ja jashitja në treg në fillim, por uh, një shites që e blente me shumic, kur i pa ato, i pëlqyen asë shumë të tha, uh, me tregësht të, të pinë dhe erdi dhe e bëri një kontrat pashkërim me nënën, që nëna aqësa punën do t'i ketë shitura dhe kjo e dëmëtëshën dhe nënën sepse ajo nuk ndalje se punëri sepse e dinte që i ka të shitura mm -hmm. dhe pastaj kur unë shkova në studime asaj duhe gjysëma e thitimeve për mu për. dhe gjysëma e thitimeve për femijet e tjerë që ishim na 7, 3 motra dhe 4 vlazër dhe në fillim asë njeri nuk ishte i punësuar pastaj nëna kishte pak më letë kur fillova të punojun pastaj edhe vlazit filluan aty këtu të punojnë dhe unë po them gjithë dhe gjithë që e kam në jetë, e kam nga nëna ime dhe tash nga i rrituri dhe i punësori shumë nga ato që i kam në jetë, i kam nga femijet, nga bashortja, por veç që në ti mështë me idhruon femijet tjerë, i kam nga qëndresa ime, që është vajza e dytë, unë e kam tri vajza, dhe po them, e këndoj, edhe pësë zdi të këndoj, atë refrenin, kush ka vajza, botën ka, i lumi a i që ka vajza, mështë midhuan në që shkanë, e kam edhe një djallë, që e du apo e du më pak se tri vajzat që <gjell> Por po e potencioni qëndresën në vazhdimësi, po e theksoni faktin e qëndresës. Se është kjo lidhja ma e veçanë me qëndresë? Po që nga femeria kur unë e punoja në sindikat, sepse thash jam nga themelime dhe kur në vishin dëndima për mësim dhëndësit e prej kur matë skam njërë... A të qëndresa që nga ju që që nga angazhu më shumë në dëndime se dhe në gjithë qëka? qëndresa nuk me lente vetën, kur shkoja në një vend të fshekht atje për ti marrë do para, për ti shpërndar, ajo me kapej për dorë, edhe unë kam bëtuar edhe një liber Sa ishte me mu kur barikaduat lagja dhe unë nga Afrika se po trishtuam fëmije tjerë duat shkojnë familje dhe pse policia ishin rreth e rreth, ajo fillon të vërtas qaj dhe dalin lagja e më thonë, e, e asimtari Raman apo e do me manë qaf këtë mi do të shmendet dhe do me thonë nga jo ko që ndresa kurs më është ndarë ma dje dhe në dëtyra, ma dje dhe kur kemi pas takime në shkollën të të marë si se mbashin takimet për pushtusin jo legale, ajo vind të të shkolla tines mshet në një kantë dhe e përqetë të gjdo levizje dhe ka ndonë dhe njerë kur me kanë marë mua dhe shvokëve tjerë, ajo e ka përjeturën. Apo kur ishte një grevurishe hymë ne, aso i tregoj gjdo gjë kur i thashë gabova, thash, po shkojmë grevërije, ajo e humbi dhe dijen nga, nga stresi dhe ato, dhe thon, e kam edhe vlad që thojnë populli, po e kam edhe shok me të cilin bisetoj gjithë dëgje dhe unë kërkoj falje se shpeshe nga dhe ajo që më ka bërt krenuam, ajo ma ka zbarë tyre, në shkollën filore, edhe në gjimnaz, në fakultetin, zeka, edhe thëm, fakultetin a gjizeka, edhe po thëmë, kuj fakultetin beti bërsh nga se i kanë përmtuar, sepse është me të gjitha dhe i kanë përmtuar se do të ndalin aty, asistente nuk e ndalin, e pas taj u shval një konkurs për referente për student, e, nuk e ndaljen, madje dje njerin, në hajgare, i kishtë të thënë, a ti je vajza, a ti të grevave. Dhe për të kompenzuar gjithë këto të lashe që ja kam s'jelë, ma dje dhuna saj, u habita dhe i përmtova njëherë, halasi kështë e kryrë gjitha provimet e masterit, halasi u kështë e pranua së diploma masterit, e ka pikrisht, e, dipli, e, e ka temen për këtë gjykatën tani që është aktuale në hagë dhe unë me i dhonë entuziasën dhe duke me se si s'pa ku t'i që do t'a merë dikun i thash nese i ketë gjitha dhe i që nese e mbrun diplome në publik babi hynë kredit dhe t'a merë një makinë por mos lypë të shrejtë duke me nduar se nuk do të ndohë. Kura apo dënë ajo tupa ato dhe që tupa të e mbrojti në mënyrën më të bukur e, temen dhe unë është mund të agenjej u deshte hinë kredit dhe, hin kredi dhe sot ajo ja e ka një makinë me të cilën burët. <laughs> Unë e besoj shumë që është uh, krenare që e ka ndo krejtjetën me ty sepse është e pa përshkryshme që shkryot kjo lidhja me babalarët, uh, po flasë nga ne vajzave me babalarët për gjithësështë. Por uh, nëse nuk e keqë kuptova, Zotria Shari, a do të thëtë që, që ndresa nuk ka pas mundësi me u punësu vetëm përshka këto veprimtarisë ju i që e keni bo? Po direkt nuk ma ka thonë dë njerë, po e kam ledhzu me sërejtave në biseda, kur ka ndohet edhe, edhe në konkurset tjera që në shpalë për kërështë për profesionin saj, ma di unë ndi e më kesip se e më ka lutë, pa u rezistru në fakultetin një ridik në pej, babi ma zbre, më në të ndezhej zhë gjë, po me duhe që tjetë në pej, ndoshta nga jo e, siguria që e kam, se kur është ajo edhe kur i, shkoj jashtë në do një takim, kur është që në shpi unë rri, shlirë, ndoshta e kam të pru me atë besimin dhe do të mjë dhruan, unë i duhe shumë edhe dy vajzat tjera, edhe djalin, por qëndresen e kam qëndres. Dhe e kam dalën në pejë, hatër të familjes të shkollohet, juridikun duke ditur se ka kuadra mjaft, por e ke që është se edhe në komunën e pejës, janë shpalë konkurse, konkurse pikrish me profesionin saj, ka hyrë gjithmonë atë grupin mm -hmm. e, e më të mirëve, nuk e kanë pranuar, e, dhe unë e kam kryuar bindjen se kjo po bëhet pak edhe për shkaktimin, nga se që di reshtë po e them këtë emision dhe jam indërum që në këtë emision nuk me vjen mirë kur edhe në qytet, edhe në autobus, edhe në rrugë, edhe kur lezoj njerëzit disi qëfar ndodhë me zbashkun e, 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 e bëjnë në memërt përveç e më rahmanja Unë vetëm zbatoj vendimet që i silin organet e zbashkut dhe unë jam betuar edhe në familje edhe të antarësia, pikë ishtë për këta me duan shumë dhe më respektojnë vendimet që i sjellë zbashku, e organet e zbashkut, e që thotë popli edhe më rutullu, bota une i qëndroj. Momentin e par që jetoj se s'mund të bëj dhe t'y rentime, do t'i kërkoj falje shokve, do t'i qkoj në shtepi. Mësim dhenësit e Kosovës dhe punëtorët t'jerë që më bësoj, nuk i trataj për asë një shmimë bot. e botë. Institucionet, letë hakmire nëse dojnë, por do t'i shte mirë të hakmire në vete më mua dhe, intensat edhe të këshilit uh, për mbrojtjën e drejta të lirive të njëreut, ose të ndonjë njëreut tjetër uh, që të më shpallin uh, kundër shtetit janë të pabazuara, intensat që të më shpallin se jam me atë apo me këtë parti janë të pabazuara, sepse në zbashk, unë jam i vedishem, ka votuës të të gjitha partive dhe po, Anova, une, nga ndonjeri, ajo pjesa tjetër do të hidhërojë dhe nuk do të kishim këtë unitet në zbashk. Une, po them, asë vendim zbashk nuk është cjelë Va votuar unanimisht të gjithë të pranishmit. Mm. Nga njerë kanë kritikuar, sepse më vërësisht për situata o politike, por kemi votuar bashkë dhe une jam ajë që duhet i respektoj vendimet e tyre. Por duke që në ka që angazhuar, duke e pos një jetë ka që dinamike, ka pas ku Shori, me qenë pranë familjes, në momente të nevojshme për ta sigureshtë? ju thëmë bërtetën me familjen që 30 vjetë të këndejë, sepse jam marrë me aktivitetës sindikale, ma dje peja me një edhe për do aktivitetë tjera, unë jam marrë edhe me skenën, si aktor amator, kam shumë rolit angazhuar, e jam marrë dhe me shkryme, kam edhe skenar filmasht të cilët në konë okupimit kanë qenë aty par aty dhe më tepër me ato kaseta që gjiroshin dhe janë shku jashtë. E kam botuar 2 libra, ja marrë edhe me gazetari pikrisht, sepse pagat mm. e, e msimilancit pas lufte kanë qenë të mërshtisht të hujta, për ta bërë një bugjet pak më të madhë për t'i shkolluar fëmin, edhe, vite, dhe tani e 30 vite fëmi edhe ju mungoj, e sidomos tani e 8 vite kur jam krytar nga se e gjithë të ditë për i prishtin me autobus, nisem në ora 6 nga shtepia dhe nga njerë këthejmë edhe në 8, apo nga njerë ka ndodhë që me autobus të fundit që është 8.20, dhe kthejmë nga është dashur të ndalim pështinë për shkak të angazhimët shumëta. Madje, këtë vit nuk kemi pasat shumëna dilla, sepse kemi vit zëdhur, ku janë zëdhur kërëtar nga shkollat, nga komuna, dhe tash, po përgatitimi për kongresin që do tjetë eh, dikun me 2 prillë, dhe do të përfundojt cikli i zëdhjeve dhe i mbetet mësim dhenzve. Po them nga 25 komunat ku kemi mbajt takime, ka marrë pjesë jo për të bërë... Eh, eh, për të agjituar për veti, po për t'i përshëndetur, për të, për të kujdesu se zgjede të shkojnë mirë dhe ata vetëve të eve kanë shprejrës vetën dhe kanë thënë se komuna tona janë edhe për një mandat, edhe unë për thëmë ndjemë shumë krenar dhe nëse zoti me lejan dhe shëndeti do të vazhdoj në sata me zgjede mandatin tjetër, Qeverit lëta din dhe t'jemi njëti raman, sepse nuk mund të ndryshojnë pjesë time, nuk mund të dalë në qytet me bindjen se e kam mashtruar në një mësimlën zë t'a kokën e t'i iki. Por, uh, a jeni ka që vendosur edhe në familja, apo negocionin do njëherë? në familje dhe me shokët që punoj, po edhe me në zëndësit, sepse këtë emision mund të adezhoj, në në kam punuar 32 vjetë në arsim, ata mua me kanë respektua shumë dhe me kanë njërë si lëndësit në 8 mars më të urtin, kur në jetë se kam përdojrë, asë fyrjen, asë shuplakën, asë ati, mirë po kam komuniku me ta, si kur me fëmijët e mi, dhe ata e kanë hetu këte, me kanë respektua shumë. Familje jam shumë demokrat dhe në familje votojmë, vë, për zdo që eshtje asë <laughs> që është se nga njerë që ndresa i ka dy vota dhe i detë e saj mendimën ti me pak kalojnë më letësët të tjerëve. Por me gruan, me gruan... Që shkoj negociatat me gruan? <laughs> me, me gruan, me gruan, se rezisht po thëmë, po thëmë, kalaj mirë, sepse të dytë kemi pas një jetë, kështë gjatë vështirë, ajo, ajo, kë, vjen nga komuna Adesani dhe qonit dhe pikrisht atje ishin zhvilluar dhe beti jetë më dha dhe ajo e ka vetëm një vla dhe vla i saj kishtë shkuar në luft. Dytë gjelja që janë vra brenda ditës dhe ishte një moment tragik, sepse e, prindrit e shoqësime, duke mbetur vetën më shtepi, vla vi shoqës i bartur dërin e një vend dhe ata i kishin silë të unë, janë kujdes vdesur për ta dhe ndihem krenar, por, kur u dha lajmi për vrasjet, uh, në gjali ajë se kishtë e blirim, kurse uh, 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 vlavi i shoqës naim, por a ke po, që thot po ku dhem dhëmbi shkon gjuha, atjer radion u dëgju pak më kesh dhe ata janë njësën ku kamat, sa i blirim dhe naim, u doken si njejt dhe edhe pse i kishin shumë të afert edhe si u kryu u të situatat e të t'mesh të të me mirë po me plakën time kam kaluar një jetë e respektoj dhe më respekton mundohet që t'me kuptoj nuk me ka qita as njerë përngesa edhe din edhe ku shkoj jasht edhe din edhe kur jam në takime thot e ka një fjall të Zotit një moft të Rahman jetu e ba për asimtar dhe për familje dhe e falendroj shumë edhe thmi e mi të cilët asë njerë dhe kur kam qenë shumë kesë materialisht nuk me kanë paracitur kushte, mundohem gjdo mënyrë t'jo apletsoj kushtet, por ata e dinë sa mundëm dhe asë njerë nuk me kanë kushtzuar apo të me kryojnë të lashe. Ajo që dua të thëmë e lehen tuj, Facebook-un e kam byllur, sepse filluan me shardje dhe fyrje, une nuk i ledzoja, apo e hetoja si hija në shtepi fëmijet me këshyrnin me një pamje dhimshme, dhe të baba thua të ka shati ku shët dhe e dia, thësha, isha pobre, pas këtë letëzua dhe jo dhe e mbylla Facebookun, dhe po thëmë një të vërtit, kjo lufta me Facebook-a dhe ofendimet që po bëhen, nuk kanë qenë tradite shqiptarve, une pranoj që të me kritikojnë, pranoj që të me thonë që nuk po jaqëllaj, por leta dinë që une po punoj ashtu si shtonë asimtarët, por fyrje që po i letëzua jo vetëm për mu, po dhe për të tjertë, ku përzijet familja, ku shahën të vdekurit dhe të gjallet, nuk ka qenë tradit tradit shqiptare dhe i lusë të gjithë, leta duan qeverin tani. Leti duhen edhe ato qeverit e kaluara, por leta kuptojnë se une nuk jam kunder tyre, sepse kolekte min vitet në leta kemi bërë që mos të arruj marsimin Shqip dhe nuk i mund të jemi në ata që do të shkatruj marsimin. Letu u letë qeveria, let bisedoj me ne, ka zhidhje. Por ky barikadem, tani e 5 mujë gjarë që ju qojmë letra dhe i lusim që të ulen me ne, sepse kanë detyr dhe mol shërri është bërë prap ligji pagav të cilit ja pam shërrin, po pa thëmë kushtimisht para dy vite, kur edhe bëm e, protesta e greva, me nëzija rritëm do koficiente jo të sa duhet, dhe tash për sëri po nga këtheje tema e njejtë. Dhe publiku, qëtëtarët në ta kuptojnë, ne po jemi në të lashe për të njejtë atë gjera, po t'ishte ishte regullu lizi, zë të keshim tash të lashe, mm -hmm. nuk regullot, dhe nuk po kërkojmë gritje pagash, po kërkojmë se ta kemi një lizi, që lizit në saksojtë sa e kemi pagën, dhe unë kam thënë edhe në minisës në gafë minisë që kur bëhet ligjë, arsyet për grevë janë minimale, sepse asë nesë kemi ftyrë me kërku grevë e me kërku rritje pagash, kur ato i cakton ligji, dhe ligji e thotë, ngritjet koficient, vlerës koficientit ka, asë sa ka ngritje ekonomike në vendin tonë. Ka ngritje 4, letë ngritet 4 Ska hesh, mos në ngritem. Por kur janë rogat me legjë, nuk mundet me lujtë dhe me ta pasinati, me thonë, jo të heku 5 euro, jo 10 euro. Janë saksuara me legjë, dhjetë sa e ki pagën, dhe pastaj ne jemi remi çështje të tjera. Por si si bëhet puna zotrisë Ashori që ju shkon fiala kaq shumë? E më shkon nga se Uh, do shta ne si njerëz jemi mësuar që ata që hypin një pozit pas këta shojnë vete nga balkoni, une vërtit, po them ku shkojnë komuna, jam si të gjithë të tjerët ma dje me lusin të fotografohen, për mu ishte në fillim ishte disi e që dirshme, ma dje të isha e ku shja mund tash, mm. dje isha shumë krenar, a ban mu fotografu po, pas taj ku shkojnë deti që bëhet ka i herë tem dhe une boj vetë tem, sëmse nuk mbajmë shef tas nga mediat, kur nisemi me 400 vetë në deti, une e, e, me stafin atje e bëjmë komunikatën dhe ku shkojnë deti ulem her një tavullin, her një tavullin dhe ata këshin përmendua në fillim se krytari duhet më që atje e më ushtu i unë e nuk pranoj, unë e ullem e ta bisedojmë e ta, pi duhan shumë por nuk, nuk ja, nuk ja se cilit ja marë që ma qëtë duhanin që farë dhe që e ka dhe unë ju qesë bisedojmë thjesht dhe ata kanë kuptuar se Ramani është njëri për tyre, jam i sinqert munduën të jem dhe ata kanë kuptuar se unë për asë një gjenë botë nuk e të besimin e tyre. Ju kanë thënë, momentin e parë që do të me frikson të shteti, apo o, shëndeti do të me dopsoj, do të i thrasë dhe do të i thamë, dheri ta një isha kryetar ma nuk mundem. Por kemi të gjuhë shpesh që thojnë që uh, Raman Jashari duhet me dërgu edhe në negociatat në Bruxelles. A kishën shku? Oh, jam i vogël për ata dhe une, une nuk do të... Në base për arsim, në base për pjesën time, e, do të shkoja. Por e kanë thënë do shta dikush në hajgare, dikush në simbolik, ate që e, e garantaj. Une jam i vogël për ato sende, por kur do të shkoja as një centimeter, nuk do të levizja nga ajo që do të thështë të popullim, por une nuk jam për ato punë. Por ata e kanë thënë këtë njërë, sepse une edhe në takime edhe me kryministrat. A, e, po thëmë njërë figurative, s'ka kry që nuk, nuk ja kom plas pak barkun e, me, me takimet, e, dhe une, ata nuk insistojnë shumë, nuk bëjnë presione, nga se unë ju thëmë qartë, i ndëruar kryministrë, qëllit dhe qoftë, ndash me të rejtë këna që i renë këtu, por dije si të dal nga zyra jote të kam gënyrë, sepse arsimtarët e vendosin për këte, dhe ata e dinë se unë arsimtarët e Kosovës nuk i trahtaj. Madje, edhe kur ishte fjallat të testi me shkrim që disa na, na kesë kuptuan, nuk Ka në botëra, së përveç Shqipënisë, që me simulancit, apo gazetarët, apo aktorët, që kanë pasë dhjetra teste, dhjetra provime, që ka kanë hekë nga të marrit dhe i të diploma, dhe tash me au gjelletsu kretë këtë dhe me thonë, hajde, komisioni ka me shtin test me shkrim, është në nëshmimë. Shteti ju në duhet të aforësoj atë pjesën e inspektorëve profesional, ne nuk jemi që asimtarë të bëjnë qëfar të ju teket në orë, por të shkoj inspektori profesional të shonë nga afer punën e ti me në zëndës. Ata që nuk duan përmirsohen, ne nuk imbrojmë, leti përjashtojnë nga puna. Ata që janë të mirë, leti ju ndihmojmë në mënyrë që ata të jenë dhe më të mirë. Por, qeveria po arronë, me shkom që dhe shpus e me tabelet vjetra nuk mund zhvillojmë na betejat të më dha e të arrimë sukseset Gjermanisë, e Holandës, madjast Kroacisë dhe Slovenisë. Ne në Balkan jemi prafërsësht njëjt me Macedoninë, Shqipnia ka halët e veta dhe mësimi sa tjenë nuk është cilësia më e lartë se të tëna. Ne kemi këtë cilësi brenda kushteve tona. Pra më ndonjë një të tri vjesë po ta amer telefonin e po dinë, e lima këta më të mlejtë, kur po shkoj në shkolla atje, mirë dita në zënë sa filon me spjegu me shkomës. Në kohën time, ka pas më përparime kërshi zhvillimit në familje, një në familje, kush ka pas, ka pas telefon me ata të zhjil, kushe tash 5 telefona në shpi, laptopin në shpi, në zonë si kur shkon shkoll, shkolla nuk ka hec me shekullin së në Kosovu. Gjermani i porne, kemi qenë na ka që po atje edhe ne të rritur të me thonë, o mësë në qitë për shkollë, dojmë e në gjithë ditën. Dhe mësimit tërditur në Gjermani nuk është të idhunë qëmë. Kryenorët normale pas taj pas dite kemi qenë dëshmitar, dikush shkonë në valzim, dikush në natë, dikush aktrim, dikush muzikë, dhe ata fëmi është normal që rrinë në shkollë edhe glumtur, pa të ljumëtur për atësa ja kanë kuzhinën. Prishtina filloj me gjatë shkolla e eksperi, një eksperiment e, për ditë kifle dhe qomsht, kifle bajat dhe qomsht, dhe në zënë si mund të haj një kifle një ditë, por jo për ditë kifle, po dhe tishtë e ushqimi mëj mirë në bot kur janë sërbonë për ditë e për ditë, dikur që dhe të i gërditë dhe nuk i hajët. Ne duhet punoj me platformë e, të qëtetit tonë ta kemi platformën dhe shteti ju në mos dalin partit, me thonë, arsimin e kemë prioritet, arsimi, ma dje ka njerë në shfallin heroj të vitëve të në dheta. Jo, jo, s'pëtojmë në heroizën. Letë daj bugjet që shkolla jonë t'in që asoj shkollave tjera të shekullin së Ta ketë s'pakut një, një kompjuter ose laptop, ta ketë një projektor dhe të bëhet mësimi më interesant. Këj mësimi tani nuk është interesant për femijet tanë është e vërtet, kushtet që janë për shkolla janë gëgjat fështira për me ecë me kohën ashtu si që ju e potencuat. Zotria Ashari, fajnë mirit shumë që keni qenë nësët, u knaqa në këtë bised, pas ka shku koha kogja shumë po më njoftojnë nga regjia, por me gjithat ishte një bised shumë e kantëshve. Fajnë mirit të i regjis, na që kemë punu në arshim, së mundi e kemi me full shumë. Një i cikur edhe ne gazetarët kështu që e kuptojmë shumë mirë. <laughs> Beso ishte nga një emision që dhe të ambajmen, sëpse me dhatë të flasë. Boskut, bosk, -me sië, për Ramonin jashtë zbashku po edhe në zbashku. Ishtë të këna cje ma dhe fajmë shumë edhe njerë. Në nërkohë të dashur me që po shkojmë pak me marketing dhe këtë e shumë shpejt.